Përshëndetje, jemi më pak se 24 orë nga ardhja e papës, që ndalesën e ti të parë do të ketë pikërisht këtu, në këto mjedise të aeroportit Nën Tereza, në Rinas, mjedise të cilat janë renovuar së fundmi edhe përpritjen e Atit Shtenjë, të shenjtë i cili i përgjigjet me vizitën e ti ftesës personale të Kryeministrit Edi Rama. Si çdo familje që kujdeset veçanërisht kur pret një mik të shtrenjt, edhe qeveria shqiptare, shteti shqiptar, në këto dy muaj, u mobilizua, u organizua për të pritur mikun e shtrenjt dhe të gjithë miqtë e tjerë që vinë për këtë ngjarje me përmasa botërore. Pohoj që nuk ka qenë lehtë që në një kohë kaq të shkurtër të realizonim gjithë objektivat dhe projektet tona. Jo se mundim, a nuk mundemi, por sepse nuk mendonin që kjo ngjarje duhet të reduktohej në protokollin e një dite, kjo duhet ishte ngjarja e kësaj vjeshte, ngjarja e këtij viti. Ngjarje për Tiranën, për Shqipërinë, për shqiptarët, për rajonin, ngjarje me shumë dimensione, kulturore, shpirtërore, sociale dhe historike. Por ishte ky mobilizim i fuqishëm edhe për të përkthyer dy mesazhet që Papa ka përcjellë për vizitën e tij në Shqipëri. Në kujtim të vuajtjeve të këtij populli, të cilit barbarisht ju hoq për 40 vjet e drejta e besimit dhe e lirisë së mendimit. Për të përshëndetur gjithashtu, si një motiv të dytë, këtë vend, ai vjen me një synim të veçantë, për të përshëndetur këtë vend i cili diversitetin e tij ndërfetar e jetoi dhe jeton paqësisht, pa prodhuar konflikt, duke dhënë me këtë një shembull të shkëlqyer se mund të jemi bashkë edhe duke qenë ndryshe. Kjo ishte arsyeja se përshpejtuam punimet rehabilituese në disa zona, si që është sheshi Nën Tereza, dhe zona për rreth, palati kongreseve, muzeu historik, aeroporti. Kjo është arsyeja pse ndërtuam gjithashtu një kalendar shumë të pasur kulturor, i cili ushtri jashtë kryeqytetit dhe vazhdon për tej datës 21 shtator. Sot unë jam këtu para jush, jo vetëm, bashkë me ekipin tim, zonjën Elira Kokona, që ka qenë drejtuesja të gjitha punimeve teknike, dhe këtim ku kom pas në këto javë pune intensive dhe me cilësinë e kryetares së Komisionit të Shtetit. Për organizimin e kësaj vizite, nuk mund të mos falenderoj. Për një bashkëpunim shëmbullor të gjitha ata që kontribuan dhe vazhdojnë ende të punojnë me intensitet dhe tani që flasim, me qëllim që çdo gjë të shkojë me sukses të sigurt deri në minutën e fundit. Dua të falenderoj Ministrinë e Kulturës dhe gjithë stafin e palodhur të saj që ka qenë dhe vazhdon të jetë 24 orë në shërbim. Ministrin e Jashtëm, kolegun Ditmir Bushati, me cilin kemi organizuar bashkë çdo hap. Dua të falenderoj protokollin e shtetit, të gjithë anëtarët e Komisionit Shtetëror për organizimin e vizitës së Papës, përfaqësuesit e grupeve parlamentare, deputetët, qoftë dhe për mbështetjen dhe inkurajimin që na kanë dhënë. Dua të falenderoj Bashkinë e Tiranës për bashkëpunimin dhe komunikimin në interes të përbashkët të vendit dhe popullit shqiptar, si dhe për realizimin e disa prej angazhimeve tona reciproke, duke treguar kështu se Shqipëria ka potencial për të marrë vesh dhe kur jemi në kampe të ndryshme. Dua të falenderoj posaçërisht Kabinetin e Kryeministrit që është pjesë e pandarë e Komisionit dhe bashkëudhëtar në çdo etapë dhe në çdo orë. Ministrin e Brendshëm Samir Tahiri, Gardën e Republikës për profesionalizmin e saj, Policinë e Shtetit për gatishmërinë e parreshtur. Gjithashtu, Ministrinë e Shëndetësisë për mbështetjen e organizuar që do të ofrojë nesër për kujdesjen shëndetësore të pjesëmarrësve në mesh. Ministrinë e Turizmit për gjithë informacionin e përgatitur tashmë për vizitorët e Shqipërisë në këtë ditë të madhe. Por dua të falenderoj edhe Bashkinë e Shkodrës, Lezhës, Durrësit dhe Rubikut, me të cilët organizuam një pjesë të mirë dhe të rëndësishme të kalendarit ton kulturor në pritjet e Papës. Më lejoni të shpreh mirënjohje të veçantë për Kishën Katolike, shqiptare, me të cilën kemi ndarë në këto javë vështirësitë dhe arritjet, dhe kemi qenë plotësisht të koordinuar për të kapërcyer çdo vështirësi, Nunciaturën e Vatikanit dhe protokollin e Shtetit të Vatikanit për të dakordsuar çdo element. Një falënderim me gjithë zemër shkon për të gjithë përfaqësuesit e komuniteteve fetare dhe krerët e tyre, komunitetin musliman, Kishën Ortodokse dhe komunitetin Bektashi, për bashkëpunimin, komunikimin, mbështetjen dhe kontributin e tyre esencial në ndërtimin e kësaj fryme të një harmonie reale.
Kjo frym bashkëpunimi ndërfetar me komunitetet kulmon sot me hapjen e një ekspozite krejt të veçantë organizuar nga Ministria e Kulturës dhe që titullohet Besim. E që nën kujdesin e Kryeministrit Edi Rama, prurohet sot në mjediset e Muzeut Historik Kombëtar. Ekspozitë që do të jetë e hapur gjatë gjithë muajit tetor dhe si Ministre e Kulturës ju ftoj ta vizitoni sepse ka edhe emocion, edhe mendim e besoj që shoqëria jon ka nevojë më shumë se kur për të dyja këto. Për orët në vijim, do t'ju bëja ftesë të gjithë qytetarëve që do t'jenë në Tiranën e Meshës së Shenjtë ditën e nesërme. Do t'jenë të shumtë. Ju bëj ftesë të dëshmojnë ato bashkëtesë fetare për të cilën lëvdohemi. Po kështu i bëj thirrje të gjithë qytetarëve, këmësorë dhe drejtuesve të mjeteve, të ndjekin me vëmendje të gjitha udhëzimet që kemi shpërndarë pa rreshtur në media dhe rrjetet sociale, në faqet zyrtare të qeverisë dhe të ministrive tona. Janë të rëndësishme për të njohur me lëvizjet dhe kufizimet e lëvizjeve, me pikat e shërbimit, me itineraret e përcaktuara. Stafet tona janë plotësisht të angazhuara, policia e shtetit dhe vullnetarët që ndihmojnë në organizim do të jenë pranë jush me shenja dalluese për t'ju orientuar, por kërkojmë bashkëpunimin e gjithë secilit për mirëkuptim, durim dhe mbështesje. Vizita e atit shenjtë është një ngjarje rrallë, jo vetëm për botën katolike, por për botën mbarë. Dhe Shqipëria do të di ta justifikoj se meriton të jetë në qendër të vëmendjes së botës nesër. Jo më kot lash në fund një mirënjohje shumë të veçantë. Kjo është për ju, për mediat, që na kanë shoqëruar në çdo hap, duke pasqyruar punën, vështirësitë dhe arritjet tona që janë edhe tuajat, që kanë informuar publikun për gjithçka. Dhe do t'jen me ne edhe në vazhdim. Faleminderit me besim.